bora dhe dënalte. Vazhdon t'jen qifti mëj për folër në Shqipri. Ata, vazhdimisht, shfaqen së bashku. Së fundmi, bora dhe dënalte kam obliguar një pamja kush jem bashk para gjumit. E bora zemani nuk ishte se të ngurante në ndarjen e imazheve për fansat e saj. Besnik dhe të mrekullueshëm që vetëm ajo ka. Vlen theksohet, pas largimit nga përputhen, Bora Zemani tani është në udhëheqjen e Dancing with the Stars, ku edhe atje po rezulton jashtëzakonisht e suksesshme. Bora Zemani sot postoi edhe momente intime me Donaldin në shtratin e gjumit, ku po duken jashtëzakonisht lumtur edhe të kompletuar me njëri tjetrin.